Mëngjesi kësaj të mërkurë ka nisur zym në qytetin bregdetar. Reshjet e shiut dhe moti I trazuar kanë shoqëruar orët e para të ditës duke bërë që pushuesit të praktisin plazhet. Megjithëse jemi në ditët e para të muajit gusht, temperaturat gjatë kësaj të mërkurë kanë rënë ndjeshëm. Duke u përshtatur kushteve atmosferike, pushuesit kanë zgjedhur ta kalojnë kohën në barë duke shijuar një kafe apo duke shëtitur përgjatë vijës bregdetare. Nuk kanë munguar as më të guximshmit që kanë preferuar të lahen në det. Ndërkohë, peizazhi I Breslënës ka dhuruar spektakël. Ditën e sotme, policia e shtetit I ka drejtuar një apel të gjithë drejtuesve të mjeteve lundruese. Si pasojë e motit të keq dhe detit me dallg, peshkaregjat, motorët e ujit dhe çdo mjet tjetër lundrues që përdoret me qëllim turizmin, të mos dalin në det deri në qetësimin e situatës. Ndërkohë, sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, ditën e njëjtë do të vijojnë kushtet atmosferike të paqëndrueshme, shoqëruar me reshje shiu të herpasershme me intensitet të ulët përgjatë vijës bregdetare deri mesatar në pjesën tjetër të vendit. Ditën e premte do të ketë mot me alternime kthjellimesh dhe vranësirash, të cilat në mesditë do të pasohen nga reshje shiu të karakterit lokal përgjatë vijës bregdetare. Në pjesën tjetër të vendit, reshjet do të jenë në formën e shtërngatave afatshkurtre.